Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhët në videon sot me po shihemi prap pas nuk e di se sa kohë, se u bë ca kohë që nuk kam hedhur një video. Videoja e fundit që kam pasur në planifikim ka qenë një video me pyetje dhe përgjigje për suplementet dhe në datën 27 të muajit të kaluar kam postuar një nga ato që bën Instagram me pyetje dhe ju më keni dërguar mbi 40-50 pyetje të ndryshme, cilat unë do munduam mbi përzgjedh pak dhe t'ju jap përgjigje për gjitha gjërat që keni patur për suplementet. Kështu që pa humbur kohë, fillojmë me pyetjen e parë. Pyetja e parë: sa vjeç është e këshillueshme të fillojmë, a ka një moshë të caktuar? Kjo është një nga pyetjet më të zakonshme që bëhet. Zakonisht kompanitë e suplementeve kanë të shkruar mbrapa që duhet të fillosh nëse je mbi 18 vjeç. Realisht nuk ka asnjë dëm që të vjen nga suplementet, asnjë që të paktën e ka studiuar mjekësia, pavarësisht se studimet janë të shumta dhe të pafundme. Megjithatë, ata vendosin mbrapa në mënyrë që të jenë sa më të mbrojtur nga ana legjislative nëse njerëzit duan të denoncojnë apo gjëra të ndryshme. Megjithatë, personalisht unë nuk mendoj se ka ndonjë limit moshe, mund të fillosh kur duash sepse janë thjesht shtesa ushqimore dhe nuk të bëjnë asnjë lloj dëmi, vetëm mund të të ndihmojnë që të kapësh vlerat që ti të duan. Mass gainer apo protein pastor për skinny people. Tani, mass gainerat janë koncentrate të mëdha pluhuri apo ekstrakti nga ushqime të ndryshme, zakonisht nuk kanë proteinën si bazë kryesore, por kanë dhe karbohidrate dhe yndyrë natshtuara. Ne kemi një video të dedikuar vetëm kësaj teme, pra proteinës dhe mass gainerave. Unë personalisht nga eksperjenca ime do t'ju thoja që mass gainerin mund ta bësh edhe vetë, duke i shtuar në një blender whey protein, kreatinën nëse do që realisht të fitosh edhe forcën dhe masën që ajo të jep, dhe gjithashtu të shtosh karbohidrate dhe yndyrat përmes vezëve, të bardhëve të vezëve, arave, lajthive, gjalpit kikirikut, apo edhe tërshërës, e bananës, e frutave të ndryshme, kosit e tjere tjere. Të kështu ke bë vetë një mass gainer që është i bazuar kryesisht në ushqime që ti ke në frigorifer dhe jo në plurin që të vjen nga qesja. Është paka shumë e njëjta ide, vetëm se në këtë rast duke marr ushqimin gjithashtu. Kështu që do të rekomandoja një protein të thjesht dhe ktheje vetë në një mass gainer. Ose nëse thjesht nuk mundet, do të udhëtosh diku, atëherë po mund të të hynë punë mass gaineri më tepër. Proteina më e mirë për masë. Do të sigurohesh që të marrësh një që i shkon për shtat vlerave tua nutritive dhe nivelit të ushqimit, karbohidratit, proteinës dhe yndyrave që ty të duhen, dhe gjithashtu të marrësh diku ku ti beson realisht se është produkti autentik, e ke provuar, nuk ti e pas një lloj shqetësimi në stomak dhe realisht me rezultatin që kërkon. Dhe kështu je i sigurt që po merr atë që do. Kështu duhet ti provosh, do thoja, që të gjesh realisht se kush është më e mira për ty. Nëse e përdor kreatinën në mënyrë të vazhdueshme, a ka ndonjë problem? Nuk ka asnjë problem ta përdorosh kreatinën në mënyrë të vazhdueshme, edhe pse te kutia thotë që duhet ta ciklosh apo ta ndash me 3 muaj apo me 6 muaj, realisht nuk ka asnjë studim që vërteton se kreatina është e dëmshme, edhe pse njerëzit mund të thonë lloj-lloj legjendash nga më të ndryshmet. Nuk krijon asnjë lloj rezistence në trup, nuk ndërpret punën e asnjë lloj organi apo enzime të ndryshme, nuk shkakton asnjë gjë të keqe që të duhet ty ta ciklosh dhe ta lësh trupin pa kreatin për një farë kohë. Kështu që mund të vazhdosh ta marrësh për sa kohë duash, mund të fillosh ta marrësh tani dhe të mos ndalosh asnjëherë, varet se çfarë do të bësh ti me veten tënde. Cilat kombinime duhet të ketë një pre-workout që të ketë rezultat të fortë në palestër? Kjo është nga pyetjet e mia të preferuara, duke qenë se unë kam shumë qejf dhe fiksim pre-workout-et dhe energizer-et vet. Tani, ajo që unë do të thëja për pre-workout është që nëse do të jetë një pre-workout që ka stimulant, kryesisht stimulanti kryesor është kafeina. Dhe kafeina besoj duhet të ketë diku te 200 deri në 250 mg sepse ajo është sasia që mund të duhet ty kur je një person që ushtrohesh në palestër dhe ke nevojë për pak më tepër stimulim. Ama ka njerëz që janë shumë të ndjeshëm nga kafeina, kështu që do të rekomandoja diçka më pak, ndoshta te 100, te 150, dhe ka të tjerë që kanë tolerancë shumë të lartë ndaj stimulantëve, të cilëve do të rekomandoja sasi akoma më të madhe, 300, 350, ndoshta edhe 400, edhe pse unë mendoj që është goxha. Po ka njerëz që realisht kanë tolerancë shumë të lartë. Por kafeina është një nga kryesorët në listë. Tjetër duhet të ketë beta-alanin në dozën klinike që është 3.2 gram, pra ajo është doza që duhet patjetër ta marrësh në mënyrë që trupi të jetë i ngopur me atë substancë dhe kjo të ndihmon me rezistencën gjatë stërvitjes tënde. Mund të ndjesh edhe ato që quhen tingles që mund të duket sikur të shpon lëkura apo të han veshët edhe buzët, nuk ka asgjë për të shqetësuar, janë kryesisht efektet e beta-alaninës. Tjetër gjë duhet është një pump inducer apo një substancë që të shton atë qarkullimin e gjakut nëpër trup dhe transportin e nutrientëve në muskul, dhe substancë që e bën këtë gjë është arginina dhe citrullina zakonisht. Kjo që ose mund të marrësh një përzierje të dyjave, siç ka një pjesë për workout-eve, ose njërën prej tyre, nuk ka shumë problem, po është një not reproducer, pra rrit atë qarkullimin dhe volumin e gjakut në muskul. Pra ke atë pumpin e momentit që ndjen kur je në stërvitje dhe duket sikur çapo bën. Nuk është se drejt për drejt lidhet me shtimin e masës dhe forcës dhe progresit,
por ama është një ndjesi shumë e mirë për të patur në palestër dhe një pjesë e mirë e efekteve janë psikologjike. Tjetër gjë që duhet të ketë është një blend vitaminash, vitaminash B, në mënyrë që stimulantët të dalin nga trupi dhe të mos të japin atë që quhet si post-workout crash apo pre-workout crash, kur je duke bërë stërvitje dhe thjesht një moment të mbaron energjia dhe je për të ulur në stol dhe për t'ia futë gjumit. Kështu që këtë bëjnë këto blendi dhe përzierje vitaminave B, ndihmojnë me nxjerrjen dhe shkarkimin e substancave nga trupi në mënyrë që ti të kesh një stërvitje të gjatë dhe efektive. Përveç këtyre mund të ketë në një lloj bime apo në një lloj rrënje që të shton atë fokusin, atë përqendrimin mendor në stërvitjen që je duke bër. Megjithatë, mua nuk para më ndodh kjo gjë sepse jam i motivuar që gjithkohës për stërvitjen që po bëj në atë moment ose kur nuk jam aty, thjesht nuk jam dhe nuk ka asgjë që mund të më lidhë me stërvitjen, thjesht kaloj lëvizjet. Megjithatë, nuk është se duhet plotësisht të bazohesh te pre-workout-i që të kesh rezultatin e mirë, është një pjesë e mirë edhe psikologjike. Ndonjëherë mund të ndodhi që thjesht dua të kem të pi diçka përpara se të filloj stërvitjen, mund të pi dhe një gotë lëng portokalli dhe më duket sikur çapo bëj, kështu që mos u fiksoni shumë me këtë lloj gjëje. Mund të jetë shumë e lezetshme, interesante, një pjesë mund të jenë efektive, por ama është gjithasë sa zemër ke ti me stërvitjen që po bën fund ditës. Platini u mas, si të duket? Shumë e mirë më duket, siç thashëm përpara për masgenerat, nëse i shkon për 7 vlerave nutritive që ty të duhen, duke lexuar etiketën mbrapa, nëse i shkon për 7 atyre dhe merr aq sa të duhet, sigurisht është e mirë, nuk ka pse të mos jetë mirë. Për çfarë shërbejnë hot blood dhe kreatin monohidrate? Hot bloodin nuk e di, nëse s'bëhet fjalë për gjakun, por për kreatinën mund të them më tepër, ke një video në kanalin tim që flet vetëm për kreatinën, unë do ta vendos poshtë në description. Megjithatë, kreatina të shton, supozohet të shtojë forcën, supozohet të shtojë rezistencën, supozohet të shtojë sasinë ATP-s në trup, pra sasinë e molekulës të energjisë në trup, ti jesh pak më eksploziv. Dhe gjithashtu tërheq masë ujore në muskulaturën tënde duke të bërë që të kesh pak më shumë volum ujor, por nuk të rrit masën muskulare drejt për drejt, ndryshe nga perceptimi publik. Çfarë lloj proteine më duhet të marr për shtim në peshë? Për shtim në peshë mund të marrësh çfarë duash nëse nuk ha mjaftueshëm ushqim, pra nëse nuk keni një shtesë kalorike, nuk të bën asnjë efekt. Merr, nuk e di, serumin e Captain America's po deshën, nëse nuk ha më shumë, nuk shton dot në peshë dhe kjo është e sigurt. Kështu që gjëja e parë që do të rekomandoja është të hash më tepër. Nëse flasim pastaj për suplementet, mund të ndihmojë të kapësh vlerën tënde proteinike marrja e një whey protein. Një skup aminoacide me sa litra ujë përzihet? Mund ta përzihesh me sa duash, në fakt nuk është se ka ndonjë rregull të caktuar, thjesht më të rekomandoja që ta përzihesh me aq ujë sa ruan të shihen e vet dhe vazhdon të jetë e shijshme kur ti e pi gjatë stërvitjes, sepse ndryshe bëhet e mërzitshme dhe duket si është plarë shija nëse e përzihen me sasi shumë të madhe ujë. Kështu që shije sasinë në bazë të shijes që do të ketë. Kaq, pjesa tjetër nuk ka rëndësi për sa kohë ti e merr. Jam 15 vjeç dhe dua të humb peshë, a mund të përdor suplemente? Mund të përdor suplemente siç e thash edhe në fillim, megjithatë siç thash për personin që do të shtojë peshë, humbja në peshë është e njëjta gjë. Mund të marrësh çfarë duash, nëse nuk keni një deficit kalorik, pra nëse trupi nuk është duke djegur më shumë kalori se ç'është duke marr, nuk ke për të humbur asnjë gram peshë, kështu që sigurohu që jeni deficit kalorik përpara çdo gjëje tjetër. Pastaj përveç kësaj do të rekomandoj që të merrni një pre-workout, duke qenë se kafeina është një nga substancat që ndihmon trupin të djegë më shumë yndyrnë, do të rekomandoj që të pijësh sasinë proteinës, kështu që whey ndoshta është e mirë për ty, duke qenë se efekti termik i proteinës në trup është i lartë dhe pjesën më të madhe të kalorive që merr nga proteina i djeg për ta zbërthyer atë si substancë. Të gjitha këto të tjera, për mendimin tim lej fare. Çfarë janë këto ripa, kremrat ndryshëm, këto xhele që mund të lyesh barkun? Edhe fat burnerat ndoshta mund t'i fut në këtë listë. Çka tjetër? Çdo gjë që lidhet me pjesën e jashtme të abdominalit, pa gjë që mund t'i bësh nga jashtë, leje fare. Më mirë fokusohu te dieta dhe plani ushqimor sesa të blesh të tilla. A duhet të bëjmë loading phase kur fillojmë të marrim suplementin e kreatinës? Nuk ke pse, do të thoja që trupi njësoj arrin pikën e vet në ngopjes, edhe nëse ti merr le të themi 10 apo 15 gram ditët e para, do ta arrish pikën e ngopjes për 5 ditë. Ndërsa nëse merr 5 gram që është sasia e mirëmbajtjes, do ta arrish atë për 20 ditë. Domethënë në një periudhë fatgjatë efekti është i njëjtë. Kështu që nuk ka nevojë të bësh loading phase patjetër. Njësoj do arrish në të njëjtin përfundim. Cili është suplementi më i përgjithshëm që kap disa aspekte, pra suplementi më rregull? Do thoja suplementi që asnjë atlet nuk e ndan është proteina, kështu që atë do të rekomandoja si suplementin më rregull, pra më të zakonshëm, sepse ndihmon në rritjen e mbajtjen e masës muskulare, gjithashtu efektet termik ndihmon në djegjen e një sasie energjie më të lartë, pra në përshpejtimin e metabolizmit,
Dhe veç të tjerave, është një nga ato nutrientë, për një nga makronutrientët që trupi jon zakonisht nuk e arrin përmes ushqimit, sepse askush nga ne nuk fokusohet ai shumë te proteina në regjimin ton të zakonshëm ushqimor. Për një atlet apo për dikë që merret më tepër me stërvitje dhe me sport, siç jemi ne në këtë rast, që bëjmë palestër, do të thoya që proteina është patjetër për të qenë pjesë e listës tënde suplementeve, nëse do t'i japësh rëndësi edhe atyre. Tribulus për çfarë merr pjesë? Do të thoya që tribulus zakonisht është një nga ingredientët kyresor të këtyre rritësve të testosteronit, ama do të thoya që nuk e bën atë efekt që thot kutia, domethënë nuk është se ta rrit mbi nivelin natyral, mbi normën natyrale së sinë të testosteronit në trup. Nuk ka asnjë suplement që të arrit nivelin e testosteronit në trup. Do të thoya që nëse ti vjen nga një PCT apo vjen pas një cikli, mund të të ndihmojë që të kapësh nivelet e tua natyrale, por ama deri aty deri te nivelet e tua natyrale dhe jo më tepër. Mund të ketë më tepër efekt që ti të bësh stërvitje force, të flesh mirë dhe të ushqehesh mirë se sa tribulusi në rritjen e nivelit të testosteronit në trup. Përveç kreatinës e proteinës që janë pa efekte anësore, suplementet të tjera a mendon se janë marketing dhe efekte anësore? Mendoj që ndoshta kam përmendur përpara, po asnjë nga suplementet nuk ka efekte anësore. Të vetmet efekte anësore që mund të kenë është që bëjnë atë efektin që thonë, ose tjetra të mos e bëjnë atë efektin që thonë. Do me thënë vetëm këto, nuk është se mund të të bëjnë dëmë kurse si. Siguroni ama që i merrni nga distributori që ju keni besim, dhe siguroni që bëjnë atë efektin që thonë dhe ju arrini rezultatin që doni. Ama një pjesë e tyre është e vërtet që bëjnë shumë marketing pompoz apo të fuqishëm në për etiketat e tyre, dhe duke qenë se nuk i ndalon asnjë ligj ta bëjnë këtë, shkruajnë gjëra nga më të çuditshme që realisht nuk ndodhin, sikur çat tjetër ajo gjëja që ka brenda, domethënë jo protein dhe kreatin. Nëse e neglizhon këtë ama, ato realisht e bëjnë atë efektin laboratorik që kanë, pavarësisht marketingut që ka etiketa, kështu që mos u gënje nga etiketa, merre për atë gjën që ty të duhet dhe i informuar që realisht po e merr për çfarë ty të shërben dhe jo për çfarë thot etiketa në fakt. Përshëndetje, unë jam 60 kg dhe 177 i gjatë, ha çfarë të mundem, por nuk fitoj mas, cila protein është më e mirë? Duke qenë se unë kam qenë vetë në konditat e tua, unë jam 179 i gjatë dhe kam qenë 57 kg kur fillova, që do të thënë jemi pak a shumë aty aty bashkë. Do të thoya që të mos fokusohesh plotësisht te proteina për shtimin të në masë, siç ti thua. Unë ha çfarë të mundem, kjo çfarë të mundem nuk është mjaftueshëm me sa duket për trupat si jone, pra duhet hash shumë më tepër. Fokusohu te ushqimi, pra rritja shumë e sasisë tënde të ushqimit në mënyrë që të kalosh mbi kalorazhin tënd të mirëmbajtjes. Dhe më pas mund ta vrasësh mendin ndoshta për të marrë një whey protein, pra për të shtuar pak sasinë e proteinës dhe kalorive që ti ke në dietë, por nuk do të rekomandoja kurrësi që të filloje patjetër të dëndesh në mass gainer, sepse nuk është një gjë e mbajtshme në një periudhë afatgjatë. Domethënë duhet të mësohesh me ushqim, sepse ndryshe në momentin që do të mbarojmë mass gainerin do kalosh në deficit dhe do fillosh të humbësh pesh. Çfarë mendimi ke për testosterone injection? A janë super bomb? Për sa kohë mund të përdoret glutamina? Për sa kohë duash, nuk është se i shkakton ndonjë gjë të keqe trupit, biles mund të ndihmojë edhe me shëndetin gastrointestinal dhe absorbimin e nutrientëve në trup. Kështu që për sa kohë duash, sidomos në periudha që ti ke një stërvitje shumë të fortë dhe shumë intensive, mund të ndihmojë me rikuperimin nëse ti ke efekt prej saj. Kështu që mund ta përdorësh për sa kohë duash. Përdori BCAA, glutamin, kreatin, whey, si të kombinoj së bashku. Do të rekomendoj që BCAA nëse është me shije dhe është plur, ta përziesh me ujin dhe ta pish gjatë stërvitjes, ndërsa glutaminën, kreatinën dhe whey ti përziesh bashkë në një post workout shake dhe ti pish pas stërvitjes, duke qenë se trupi është më i uritur dhe më i prirur ta absorbojë. Ama nëse ulgëritim 24 orët, pra në një periudhë pak më afatgjatë, nuk është se ka shumë rëndësi kur merr asnjërin prej tyre, sepse gjithsesi trupi di shumë mirë të ruajë rezervat e veta në kohë. A bën me përdor njëkohësisht whey, BCA, glutamin, kreatin, fish oil dhe vitamina minerale? Mund t'i përdorësh gjitha këto, biles mund marrësh dhe një pre-workout po deshe, nuk të shkakton asgjë. Janë të gjitha mikronutriente në këtë rast, edhe makronutriente në rastin e proteinës, nuk të shkakton asgjë të keqe. Merri të gjitha nëse do, nuk ka asnjë efekt negativ. Pse thonë që është e vështirë të marrësh mas në verë edhe nëse merr whey protein? E para sepse proteina dhe suplementet nuk kanë lidhje fare me verën, vjeshtën dhe dimrin. Janë thjesht nutrient, është ushqim, është si të thuash që pse nuk shtoj dot peshë edhe nëse ha një filet opule në verë, është një gjë pa sens në fund ditës.
do të thoja ama që arsyet që njerëzit nuk shtojnë do të masë në verë, sepse e para nuk duan shtojnë masë në verë, sepse gjithë tentojnë të definohen për të shkuar në plazh. Tjetra është që trupi humbet një pjesë të masës ujore duke prej të nxehtit dhe humbet një pjesë të masës ujore që ka në këtë mënyrë të duket sikur po humbet peshë, por në fakt është thjesht ujë. Dhe tjetra, të bie oreksi dhe uria gjatë verës dhe nuk ke shumë takat të hash më tepër, kështu që nuk merr dot masë për këtë arsye, por jo për ndonjë arsye tjetër magjike apo se dielli është më afër tokës apo çfarë lloj gjëje tjetër. Nuk ka rëndësi fare stina, mund të bësh atë që do, kur të duash ti, për sa kohë qëndron një plan specifik. Cili është suplementi më i mirë për një rezultat të shpejtë dhe të dukshëm? Do të thoya që asnjë nga suplementet nuk është për një rezultat të shpejtë dhe të dukshëm. Nuk do të ta rekomandoja një rezultat të shpejtë dhe të dukshëm gjithsesi, ama një gjë që më vjen në mendje është nëse ti sapo fillon dhe je shumë i dobët dhe rrit shumë kalorazhin tënd përmes ushqimit, rregullon regjimin tënd përgjithësi dhe stërvitjen, dhe gjithashtu dëndesh me një mass gainer, le të themi, dhe e kaliron në plus 1000 kalori atë shtesën tënde kalorike, mund të shtosh shumë shpejt mas, ama nuk do të rekomandoja këtë sepse trupi nuk shton dot mas vetëm muskulare. Domethënë në atë rast që ti je një shtesë aq lart kalorike, do shtosh edhe mas muskulare dhe akoma më tepër mas diamore, që do të duhet punë më vonë për ta hequr. Kështu që ec me hapat ngadalt dhe të sigurt drejt synimit që ke. A është mirë në verë për kreatin? Po, mund të pish kreatin edhe në verë, vetëm duhet të sigurohesh se siç thash, duke qenë se trupi humbet më shumë ujë nga i nxehti, je duke pirë dhe mjaftueshëm ujë që të lejosh të krijoj efektin që ka kreatina në trup. Aminoacidet apo proteinat? Nëse proteina është një mur me tulla dhe me llaçën që i lidh dhe i mban bashk, aminoacidet janë vetëm tullat, kështu që nëse ti je në një pikë që nuk të duhet të marrësh më tepër kalori, atëherë duhet të kalosh të aminoacidet dhe ta lësh proteinën, kurse nëse ke akoma kalori në dispozicion që duhet të marrësh, mund të marrësh proteinën dhe i ka të aminoacidet brenda. Kështu duhet t'rregosh i zgjuar në bazë të synimit dhe kalorive që ti ke, atëherë mund të zgjedhësh të marrësh proteinën apo BCA-at. A është e rëndësishme suplementimi BCA për sa kohë merr mjaftueshëm protein? Siç e thash, nuk mendoj se është i rëndësishëm. Megjithatë, ka një gjë, ka një efekt psikologjik te BCA-at, të paktën te ato me shije që hidhen ujë dhe pijnë gjatë stërvitjes, të paktën për mua, dhe pse logjikisht e di që nuk supozohet bëj asgjë tjetër më shumë se ç'bën proteina, më duket sikur më shton pak forcën. Nuk e di tani. A është e vërtet, a është e pavërtet? Ndoshta është efekt psikologjik i gjithë, por ndodh. Logjikisht ama nuk të duhet. Kreatin për femrat, a e rekomandon? E rekomandoj njësoj si edhe për meshkujt, që që pa me ragoca nëse do një të shtoni forcën dhe rezistencën, kreatina mund gjithashtu t'ju ndihmoj me të dyja këto. A mendon që suplimentet që vinë në Shqipëri janë ato që dërgohen në vendet e treta të botës? Pse ka kaq shumë teori konspirative këtu tani për suplimentet? Unë nuk e di sepse nuk jam marr vetë me tregtinë e suplimenteve, kështu që nuk e them dot me saktësi nëse janë ato që vinë për vendet e treta apo jo. Por di që për shembull Proviti është i listuar te Optimum Nutrition i zyrtarë te faqja e tyre zyrtare si një nga distributorët dhe më duket pak pa sens për shembull që të marrin edhe aty, ti marrin edhe diku tjetër dhe pastaj çai bie që i pinë vet ato apo nuk e di si do funksiononte. Kështu që unë do sigurohesha që ju i merrni nga një distributor që ju keni besim dhe realisht shihni efekt në trupin tuaj për atë gjë që ju jeni duke e marr suplementin për katës. Dhe për tjerat mos e vrisni shumë mendjes sepse nuk do t'i zgjidhim dot asnjëherë. Unë jam munduar të jem sa më specifik me përgjigjet. Nëse ju keni të tjera pyetje që doni dini lidhje me suplementet, mund t'i lini poshtë komentet ose mund të më shkruani në Instagram dhe unë do t'i përgjigjem në momentin e parë që do t'i shoh. Ju faleminderit që më ndoqët dhe që ndruat këtu. Do shihemi në videon tjetër dhe deri atëherë, suksese të gjithëve në synimet që ju keni.